Kam kërkuar ministrit që të krijojmë njësi speciale policore, cilën do ta quajmë Jonada, dhe vitin e ardhshëm të jetë aktive në monitorimin e plazheve nga uji dhe nga ajri, me mjete ujore të motorizuara dhe me dron për të garantuar sigurinë plot në ujë për pushuesit, duke imponuar rregullat e lëvizjes mjeteve ujore dhe njëkohësisht pajurën në qaf për inerci të gjitha atyre që vizitojnë Shqipërinë përmes ujërave territoriale dhe që nuk kanë asnjë arsye që të shohin policë me sy, përsa kohë nuk kërcënojnë asgjë.